Se cilë është? Përgjithsia ime morale nuk është asë skuqem, asë kërkoj ndjes, apo aq më pak të zbrapsem, pse dikujt që i besoj një detyrë në frontin e betejave të përbashkëta, e mbështes pa kursim për punën e përbashkët në këtë front, sepse vetëm së bashku mund ta ngjisim Shqipërinë në atë majën ku e meritojnë fëmijët e gjithë shqiptarëve, i merë mëndjen pushteti e paraja, dhe trahton jo thjesht besimin tim dhe besimin tuaj, po vetë flamurin. E të gjithë stërgjyshërve dhe të gjitha bebeve të këti vëndi, bashkë me flamurin e gjithë socialistëve shqiptarë, të cilin pastaj, si pas ati mendimit mbrapsht, mësimit mbrapsht historisë pushtetit politik, që qarkullon në atë formën rama të lëshon, rama së të mbron, pasi njëri e ka përdor flamurin e Partisë Socialiste si maskë për të vjedhur, ne tjerët u dashka ta përdorim edhe si letër higjenike, për t'ia fshirë bajgat e korrupsionit nga fytyra me dorën e partisë. Jore. Jo, jo dhe jo. Përgjegjësia ime morale është që mos lë dy gur bashkë. Brenda kësaj familje politike edhe jashtë saj, që drejtësia në Shqipëri të ketë lirinë, pavarësinë dhe fuqinë që i duhet për të ndëshkuar pavarësisht nga ngjyra apo nga madhësia çdo lloj klyshi, të atisoj të vjetër dhe të ullët politikë, që e kam bajtu drejtsinë e këti vëndi si qenë, të lidhur me zinxhirin e pushtetit politikës për plot 100 e kusur vjetë në ratë.